O, po, që më shkalluat nga koka, më shkalluat nga koka. O, shqiptarët e Shqipërisë, ju që keni marrë vizat për të punuar në Gjermani, thirre, dëgjohe se më qive e nene që kam në varr, Lytfia e shkreta është në varr, më shkatruat, më bet këshu, me zi flas, thiri mendjes, do të punosh në Gjermani, mos më bej llama. E more vizën në Shqipëri, merr dy lek me vete, se do paguash qiran e shtëpisë, mos hajde vetëm me arqiljet, mos hajde vetëm me arqiljet, po merr dy lek, se do paguash qiran e shtëpisë. Do vish këtu, do besh Anmeldungun, do besh kartën e bankës, do besh kartën e shëndetit, do regjistrohesh, do të vi numri ID-s, numri Steuer, nuk vjen bam bam, për 2 minuta, sot vjen në Gjermani, nesër do fillosh punë, pas nesër do marrësh rrogën. O shqiptar, thiri mendjet, çdo gjë është me sira, durim, vetëm durim, në qoftë se ke ardhur për punë, në qoftë se ke ardhur për të bërë shurrën të fera, ajde, bej shurrën edhe ik. Njeri me dhunë s'të ka marrë, njeri me presion s'të ka marrë, ke dëshirë, ajde, me djersën tënde do punosh. Jo, bura, erdhe sot ti, nesër do fillosh punë, pas nesër do të çojmë rrogën te banka, pastaj do të çojmë te peshqirat, e shumë gjëra të tjera. Vëllezër dhe motra shqiptare kudo ku jeni, ju lutem, ju lutem, ju lutem, ju përgjërohem. Ju lutem, jam dhe do të ngelem zëri juaj. Dikush thotë, ama na çau të bythën ky dajua. Këtë muhabet ke, jo. Çulti gumi, jo. Jemi punëtor, du të jemi korrekt. E të keqe, Gjermania nuk është himja, do punosh me djersën tënde, ne kemi të drejtë t'ju orientojmë, pasaj vendos ti, edhe ju që keni ca njerëz tu, bla bla bla, ua, qysh, tek, pse se beri këte andej, ke byth, beja vetë. Prandaj, ke ardhur në Gjermani? Ule kokën, kompletohu, bla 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 gjermanisht, merr Aufenthaltin futet e xhepi, merri patentat futet e xhepi dhe pastaj mendon ndryshe, mendon ndryshe për një banesë të mirë, mendon ndryshe për të marrë familjen e shumë gjëra tjera. Se shikojnë shumë njerëz, ker ker ker, ker ker ker, ker ker ker. Mos e befshin pikën e ajrit ata që mashtrojnë. Kujdes nga mashtruesa, nga davollevegjinjt. Het keqen dajo. Unë ju përshëndes, ju kam shumë xhan, nesër është festë, gëzuar festën dhe ditën e shtunë ndeshje me Serbinë. Respekte çuna, jam dhe do të ngelen zëri juaj. Çuna, ju lutem. Gjermania t'jej brekët nga lart dhe nuk është baçe me lule.